Rusia ka kërcënuar se do të synmoj luftanjet daneze me raketa bërthamore nëse Kopenhageni i bashkohet sistemit të mbrojtjes raketore të NATO-s. Ambasadori rus në Danimark Mikael Vanin i ka thënë gazetës daneze Jyllandsposten se bashkimi me sistemin raketor është kërcënim për Rusinë. Ministri i jashtëm danez Martin Lidegaard ka thënë se deklaratat e Vanin janë të papranueshme dhe se Rusia e di mirë që mbrojtja raketore e NATO-s nuk është kundër saj. NATO ka thënë se mbrojtja raketore ka për qëllim mbrojtjen nga vende si Irani. Në këtë projekt rolin më të madh janë duke luajtur Polonia dhe Rumania. Ndaj deklaratave të ambasadorit rus në Kopenhagen ka reaguar edhe NATO, zëdhënësja Oana Lungescu ka thënë se ato nuk i kontribuojnë paqes ose stabilitetit.